Unë jam shumë e kënaqur që sot në qendrën e zhvillimit hapim një strukturë tjetër për një shërbim i cili do të jepet rezidentëve, klientëve rezident, por njëkohësisht dhe fëmijëve dhe të tjerëve klientë ditor të bashkisë së Shkodrës. Bëhet fjalë për një shërbim të ri i cili shtohet qendrës së zhvillimit, e cila përmes terapisë së punës, punës me baltë, do të jap mundësinë të gjithë atyre klientëve dhe sidomos atyre që bëjnë të mundur shërbimin, stafit profesional të qendrës së zhvillimit të punojë në mënyrë të drejtpërdrejtë dhe të veçantë. Është shumë e rëndësishme të them që qendra e zhvillimit ka ndryshuar shumë. Unë dua ta kujtoj që ne kemi bërë punë të qëndrueshme ku lidhen me rikonstruksionin e plot, na ka ndihmuar për këtë në fillim ushtria amerikane, përmes ambasadës amerikane, por kemi vazhduar më tej me të tjerë donator, të cilat Elia Zaharia gjithashtu na ka ndihmuar dhe së fundmi vazhdojmë të punojmë me partnerë të tjerë. Alma Kule është një ndër ato organizata e cila përmes financimit zviceran ka bërë të mundur që në vijimësi, përveç ateljes së Ekurosjes, të vijojmë me një atelje tjetër që është kjo që po inaugurojmë sot, e cila shpresoj shumë që të mundësoj një punë të dedikuar, të veçantë, më të mirë. Ka qenë më përpara, por ka qenë një ambient shumë i vogël. Tashmë kemi një hapësirë të veçantë, të posaçme, ekspozohet ajo çfarë punohet, por njëkohësisht edhe shkëmbehen eksperiencat. Midis atyre që punojnë, por sidomos edhe krijohet një ambient shumë i mirë pune të gjithë atyre që janë fizioterapistët dhe punonjësit e stafit i qendrës. Unë jam shumë e kënaqur që kemi arritur deri këtu. Kemi projekte të tjera që po diskutojmë bashkë me Almën në vijimësi. Bashkia Shkodër gjithmonë ka qenë e gatshme që të bashkëpunojë dhe për këtë unë ju falenderoj posaçërisht sepse idejt e mira jo vetëm ne kemi shkëmbyer, por i kemi mbështetur reciprokisht dhe nga ana tjetër ajo që është e rëndësishme është një ftesë për të gjithë, jo vetëm për të gjithë ata familjet që sjellin fëmijët e tyre në atë që quhet qendra e zhvillimit në shërbimin ditor, por edhe të tjera organizata. Unë dua të them që ky ambient nuk është vetëm i qendrës së zhvillimit. Ky ambient do të jetë për të gjitha ato organizata të shoqërisë civile, të cilat punojnë me persona me aftësi ndryshe dhe që kërkojnë në një farë mënyrë një asistencë, pse jo, edhe një dedikim profesional të profesionistëve, të cilët në qendrën e zhvillimit janë dhe janë shumë të mirë. Prandaj dyert janë të hapura dhe unë mendoj që ky është një shërbim i mirë, i ri që i shtohet Shkodrës, fal një bashkëpunimi shumë të mirë me Almën, por njëkohësisht edhe me financuesit. Në qendrën e zhvillimit Shkodër, sot përurohet ateljeja e Poçeris ose e Baltës. Kjo është falë bashkëpunimit të shoqatës zvicerane ASET me drejtoresh zonjën Martinet dhe drejtorin e qendrës rezidenciale në Zvicër, SSB, me zotin Egen Zhviler. Kjo financohet në bashkëpunim edhe me Bashkinë e Shkodrës, gjë të cilën ne e falenderojmë shumë, sepse pa mbështetjen e bashkisë ne nuk do të mund të apëroronim sot këta atelje. Ndihemi mirë që kjo atelje vjen në ndihmë të personave rezident të qendrës së zhvillimit të Shkodrës dhe që nga ky moment dhe në vazhdim ne do të kemi atelje të tjera në funksion gjithmonë të personave rezident për t'i ardhur në ndihmë atyre.